Skuadra e Tiranës është rikthyer në Tiranë pas fazës përgatitore që zhvilloi në Turqi në prag të ndeshjes së parë europiane që do të luajë më pesë korrik në Luksemburg kundër Dudelanxhit. Bardhë Blut kanë pushuar vetëm një javë nga mbyllja e sezonit të shkuar që u shpallën kampion. Megjithatë, trajneri Orges Shehi tregon se ky fakt u ka ndikuar në atmosferën e djemve. Skuadra është numër dhe s'ka pse mos jetë. Champions nuk luhet gjithmonë, Champions është kënaqësi e madhe me qenë pjesëmarrës, me luajtje kompeticion të tillë dhe besoj që entuziazmi është prezant, por gjithmonë në dozën e dur, jo as pa e ulë dhe as pa e ngritur. Ka kaluar një javë nga përcaktimi i shortit dhe tani Tirana dhe Shehi kanë më tepër informacion për kundërshtarin e tyre Luksemburgas. Pavarësisht kë kundërshtar ke përpara, gjithë secili ka shanset e veta. Dhe frika nuk është se është prezente tek ne, por vlerësimi është maksimal. Dhe është një skuadër që është pjesëmarrëse çdo vit në Kupat e Evropës. Ka bërë mirë, ka qenë dy herë në grupe. Një skuadër që vendoset në vazën e parë në emi dytën, koeficienti është goxha distancë nga ne me ata, kështu që ne kemi shanset tona, mendoj që është 50-50, sepse e thash edhe pak më parë që do të hyjmë fushë gjithmonë për të bërë maksimumi dhe duam që rrugtimi jonë në Europë zgjasë sa më shumë. Mes fushori Bardhë Bluve Nur Totra e një edhe më mirë këtë kundërshtar pasi ka luajtur ndaj tyre në kohën kur aktivizoi tek Shkëndija e Tetovës. Janë detajet e vogla, domethënë që e vlerësojnë këtë ndeshje. E vështirë do jetë, po besoj që është e kalueshme. Do thonë duhet të japim gjithë maksimumin dhe prandaj kemi qenë në fazën përgatitore, kemi përgatitur ndeshjen maksimalisht. Ndeshja e kthimit në Tiranë do të luhet në kryeqytet në stadiumin Air Albania, duke konfirmuar zyrtarisht një fushë që ka prodhuar jo vetëm lojë, por edhe paraqitje shumë të mira për kampionët e vendit vitin e kaluar.